Përshëndetje të nderuar teleshikues. Emisioni në sezonin e ri politika këtu në televizionin Globi do ta fillojmë me ndryshimet kushtetuese, të cilat duken që gjithnjë më shumë po nxjerrin në pazare që subjektet politike në vendin tonë kanë bërë. Dhe këto ndryshime kushtetuese, të cilat duhet të vinë në renditje në kuvend, rikthehen në skenën politike edhe ish kryeministri Nikola Gruevski, të cilin mbase me ndryshimet e fundit në kodin penal do të rikthehen nga Budapesti në Shkup. Subjektet politike shqiptare janë ndarë në digrupacion, ashtu si që kanë dashur ata të emërohen fronti pro-europian dhe ai opozitar. Por cili ka qenë roli, le të themi, i subjektit të fundit i cili para rreth një viti u bashkangjit ekzekutivit për Alianca për Shqiptarët në të gjithë të skenar që po ndodh në skenën politike në vendin tonë? Kanë qenë vetëm vëzhgues siç ta mbrëm njëri nga deputetët e tyre apo edhe ata të përzier në barzaret politike? Çfarë ndodhi me Aleancën për Shqiptarët me premtimet për të luftuar krimin dhe korrupsionin me shkuarje në qeveri? Çfarë ndodhi me premtimin e 20%-shit? Të gjitha këto sonte i flasim në politika me kreun Aleancës për Shqiptarët, i cili erdhi në krye të kësaj partie para një viti, ndërkohë që ka mandatin e dytë në vitin e dytë në krye të komunës së Gostivarit. Zoti Taravari, faleminderit për kohën, mirësehet. Mirësehet gjitha, faleminderit për ftesën dhe faleminderit për mundësinë. Faleminderit edhe njëherë, është kënaqësi që të fillojmë edhe këtë vit sezonin e ri këtu në politika me ju. Manovrat e fundit politike në Aleancën për Shqiptarët me ju në krye sollon që të shkoni edhe në ekzekutiv. Kjo gjë realisht solli dhe debatin pro kundër, pak rënje në rating të Aleancës për Shqiptarët dhe pritshmëri shumë të larta nga qytetarët. Për ju, cilat kanë qenë gjithë kjo periudhë që jeni në pjesë ekzekutivit? Pritshmëritë u përmbushën apo? Domethënë, mbas zgjedhjeve të gushtit, 20 gushtit të vitit 2022, kur Aleanca objektivisht kishte një rezultat gjatë mirë për zgjedhjet për këshilltar në komunën e Tetovës, ndodhi edhe dorëkja e ish kryetarit të partisë. Atëherë unë u emërova ushtrues detyre, tash bëhe një vjetë si jam ushtrues detyre 2-3 muaj, pas asaj u zgjodha në 24 dhjetor 2022 për kryetar të Aleancës për Shqiptarët. Natyrisht atëherë nisi edhe debati para kongresit, oferta që u dhanë prej LSDM-s që Aleanca për Shqiptarët jetë pjesë e qeverisë. Natyrisht, në atë periudhë ne i kemi kalu gjitha degët, edhe pse kishim edhe organizimin e kongresit, kemi organizuar një referendum brenda partijak, kemi bisedu në radhët tona, ka pas njerëz pro dhe kundër, po pjesa dërmuese e tem kryesisë qendrore, po edhe degëve, ishin me insistim që Aleanca për Shqiptarët të vazhdojnë negociatat për hyrje në qeveri. Po gjithashtu në atë periudhë i kemi konsultu edhe qendrat me relevancë, unë them, qendrat të cilat ne i konsiderojmë të rëndësishme për Shqiptarët. Kemi bashkëbisedu gjëre gjatë, kemi pas periudhë, nuk kemi shpejtu se duhet pa qëtër me njerë të hyrje në qeveri, për të marë mendime, sugjerime, si mendohet, dhe ishte një konstatim i përgjithshëm prej gjithë atyre që biseduam, përveç strukturave partijake ku kishte një disponim që të vazhdojnë negociatat, se 2023 nuk duhet të jetë vit zgjedhor. Të gjithë them qendrat relevante thoshin se duhet t'u jepen shans ndryshimeve kushtetuese dhe shumica prej tyre thoshin se Aleanca duhet jo indirekt, se mundeshim t'i përkrajmë ndryshimet kushtetuese njësoj si kur për marrëveshjen e Prespës prej jashtë, nuk është keq që edhe tjetë pjesë e ekzekutivit, dhe natyrisht atë reorganizum edhe referendumin brenda partia, ku mbi 75% të antarësis, tha se po, duhet Aleanca për Shqiptarët me ofertën që e mori për 3 ministri, bëhet pjesë e qeverisë dhe e kalum në kryesit të partisë që ti emrojmë 3 ministra e pas një të bisedohet edhe 2 zavendës ministra edhe drejtorit të caktume. Tash 6 muaj mbasi jemi pjesë e qeverisë, a gabum apo nuk gabum, personalisht mendoj se ka gjëra me të cilët ministrat e Aleancës për Shqiptarët arritën që disa përcaktime programore që e kishim prej zgjedhjeve të 2020-s t'i realizojmë. Programi ishte shteti për të gjithë, me të cilën Aleanca për Shqiptarët garoi në zgjedhjet parlamentare të 2020-s. A humbëm diçka? Po,
ishte shumë e rënd realisht që Alianca për Shqiptarët bashkë me BDI-n të jetë në të njëjtën qeveri. Dhe realisht anketat prej marsi, qershori dhe shtatori, Alianca e mban atë balans dikundi 12-15% besueshmëri të shqiptarët flas. PD-ja është normalisht paranëshëm në për ato anketa dhe BES-a është vazhdimisht konstant. Do me thënë, ka dalim të madhë ndërmjet Aliancës dhe BES-a. Alternativa gati se, tash unë i flasë shifrat që i kemi anketat, është me përtindje shumë vogël të besueshmërisë, dhe parti tjera ende nuk regjistrohen, disa prej atyre janë treja, disa janë pak më të vjetra, që po. Dhe s'mund të vlerësohet. A kemi rritje jo, duke qenë pjesë e qeverisë, a kemi rënje jo, unë theme mbajmë një farë konstante, dhe mendoj se duhet edhe në periudhën e ardhshme që të mundohemi që ministrat dhe drejtorët e Aliancës për Shqiptarët, të cilët janë pjesë e ekzekutivit, mos kenë skandale. Në qoftë se kemi skandale, unë mendoj se atë do të ketë rënje. Pasi qytetarët kemi... presin nga ju se janë mësuar gjithmonë të jeni kritikë ndaj skandaleve nga të tjerë që bën. Jo vetëm nga ministrat tuaj, mbase kjo ul besueshmërinë. A është ul kredibiliteti absolutisht? Ti duke qenë kundërshtar me një parti dhe tash je në qeveri, natyrisht qytetarët këtë din ta vlerësojnë edhe din të kritikojnë. Edhe ne, edhe kur i kemi bërë analizat në kuadër të partisë, kemi pas parasysh këto rrethana. Por sot me krenariun mund të them se shumica e ministrave ton janë duke punuar me entuziazm të madh. Mund se është entuziazm fillestar i vitit të parë që thon, po janë duke bërë rezultate. Për shembull, në shëndetësi janë realizuar 100% e premtimeve që kemi pas prej programit 2020. Shpesh e përmendi se listën pozitive të ilaçeve, e cila 15 vjet nuk është prek. Edhe unë isha ministër për 3 muaj vitin 2017, nuk më kujtua kjo si ide. Edhe ministri me gjithi tash është duke realizuar listën pozitive. Për herë të parë në Macedoni, një grup i madh i ilaçeve të reja, pacientët do t'i marrin pa pagesë. Mandej racionalizimin e programit e shëndetësia. Shumicën e rezultateve ne që i mirëshim prej analizave të ndryshme, i mbajshim me letra plot, shkëshim të mjeku. Ta që kam programin, çdo pacient në përmjet celularit apo kompjuterit në shtëpi, mund t'i shef të gjitha analizat që i ka bërë, rezultatet mos i mban në letrë. Edhe kur të shkon të mjeku me njerë dhe mjeku të mund e t'i hape dhe t'i shope, çdo kund ku ka shku pacient. Mandej, shumica e njerëzve, për shembull për ilaçet për shtypje të lartë, për shetjer, apo për smundje tjetra kronike, duhet të marrin udhëzim prej mjekut tam, të shkojnë te specialisti çdo muaj, prapë të kthehen ke mjeku am, çaj ky ti shkruan. Tash ministri i bëri që s'ka nevojë këto pacientë të shkojnë me udhëzim deri te specialisti, po direkt mjeku am mund ti shkruan. Revolucioni që ndodhë në spitalin e Tetovës, nuk e di sa jeni të informum, me doktor Ilir Demirin, i cili është duke bërë mrekullin në spitalin e Tetovës, besoj se ajo dhe tjetë edhe kështu e pashme edhe për qytetarët e tovarët, veç marim shumë kritika pozitive për Tetovës. Pase, një qendër e rëndësishme për të laboratorit ishim full ma para, tash është shumë më e relaksume, organizimi i brendshëm. Me siguri, këto dhe bëhen lajme në ditët në vijim. Tash vine edhe ashensorët e ri, andi në Tetov. Në tjendër klinike janë njës disa projekte të cilët shpresoj se këtë muaj dhe muaj në arshën dhe të realizohen. Në drejtësi e dini, ligji për amnesti, certifikatat në gjuhën shqipe. Gjithashtu, certifikatat në gjuhën shqipe, po kushtëzohen... Konteston, shqipni, ne kemi këtu problem me... Ligji për amnesti nuk ka lëvoj. Po, ne kemi problem me sistemin realisht. Po, me sistemin keni problem dhe me terminin tim në shëndetësi, cili realisht që dhe talët ankohen. Keni problem me sistemin ka ato në onkologi. Keni problem me skandalin në onkologi që nuk zbardhët akoma. Jo. Ko, gjithë kjo projuth është kur flasim zoti me gjithë ministrë. Në qovë se mdejoni, termini im është duke funksionuar. Me gjitha të pritëshmërin, ka shumë pritje, betëm, pra, nuk njëse, respektohet realisht. Respektohet dhe koha e pritjes, para se të ishte Fatmiri, ministrë, dhe tash është dy fish më e vogël. Do më thënë, për një magnet rezonansë, për shembull, në qovë se ma para është prit 2 muaj, tash janë rritë numri terminive, tash pritet më pak se një muaj. Në qovë se për një kompjuter tomografi pritesht e 3 javë, tash pritet një javë ose një javë e 2-3 ditë. Do me thënë,
në terminin tim ka shumë më shumë hapësir, u zvoglua koha e kontrolit dhe detyrimisht bëhet kontroli rregullt i mjekëve, ai plotësojnë normat të cilat janë të përcaktuar që është detyre e ministrit. Në onkologi është rrëfim rrënqetës realisht. Ky problem nuk është tash. Ka 10 vite mbas. Ka 10 vite, mund se edhe më shumë, nuk e dim tamam. Pse plasi skandali pikërisht për këtë ministri e mori ministri? Po pse insistohesh dhe ma para mundoheshin shumë probleme që të më shefe. Fatmiri kishte këthirë vetë që prokuroria të merë në hetime dhe të shefë rasë. Deri ku kam bëri hetime? Dhe gjoni, këtu nuk kemi informate. Realisht nuk kemi ato të cilët punojmë në gjykat, prokuroria po polici. Por e di se hecën dhe pa tjetër të ketë përfundim, kurse ministri e ka për obligim të inkurajoj dhe të jape organeve të hetimit që dvinë edhe ta konstatojnë definitivisht çfarë ka ndodhur. Fatmiri ka ndihmu dhe ka katalizu që këto procese të hapen dhe të zgjidhen. Ma para janë bajtë të mbyllura dhe nuk janë për hap. Por rrëfimi është realisht shumë rëndëtetës dhe besoj dhe kam shpresa që të zgjidhe dhe të përgjigje njerëzit, pa marrë parasysh kush është, të përgjigje njerëzit që e kanë bërë këtë. Pa marrë parasysh, unë nuk e di a punohet për një, a për dy, apo për 500 pacientë, apo për 1000, apo për 2000, nuk e di, dhe këtë nuk e di në askush deri tash, por në qoftë se është vetëm një pacient. Ne dinë bas ato që kanë bërë keq përdurim, zoti Taravari. Ne filluam me ministrat. Tani do ndalem edhe tek ministri zoti Aliu në administratë dhe shoqëri informatike. Reforma të reja tjena administrat nga bashkimi Evropian drejt për drejt, zoti Gjerë para ca ditësh bashkë me Azirin, zoti Raziri tha që duhet të ulni numrin e institucioneve, kishte kritika për numrin e lartë të administratës dhe për atë që gjërat i bëjnë bukura në letër, por nuk funksionon asgjë, dhe ajo që ka shqetësim opinioni më i gjerë është balansuesi. Keni pas rezultate atje? Po, mendoj se Aziri, kështu thot për Azirin edhe kryeministri aktual, se është një prej ministrave më të suksesshëm që i ka në qeveri. E di se shumica e njerëzve presin prej Aleancës për Shqiptarë për 6 muaj të zgjidhë problemet që janë zgjidhur për shembull 10 vite, 20 vite. Dhe kjo është mirë. Keni premtuar ama që mund zgjidhen, ju kështu keni thënë. Po, jo. Ne për 6 muaj jemi munduar të japim maksimumin ton. Nuk them se i kemi zgjidhur gjitha problemet, është e pamundshme që të realizohet programi zgjedhor 100%. Po Aziri ka bërë 250 shërbime të digitalizume plus. Do më të një gjë se mundë se së shbë 3 vitet e kalume. Aziri ka bërë një marveshje me postat e Macedonis që shumica e zyrave të postave që i kanë, pra fërsisht 250 apo 350 zyra në Macedoni, që ti shrydzojnë qytetarët për të marrë shërbime digitale aty, falas, që është një punë e madhe. U hyrë një problemi që kërkush nuk i hynte. Zgjedhja në çështje së mediave. Ju me siguri gjeni të informuar aty dhe u mundu që të mbajë një balans ndërmjet mediave nacionale, të cilet më para kanë qenë ekskluzive, mediave rajonale dhe mediave lokale. Unë e di se këtë ligj askush donte ta punoje për ministrave të kaluam, ministri Aliu i hyri punës, gjeti një balans dhe shpresoj se kjo së shpejti kalon dhe do të jetë një problem i pasgjedhur vite me radhë. Gjithashtu për institucionet. Nuk mundet ministri për 6 muaj të zvoglon institucionet të cilet janë krijuar disa fare kotë prej para 20-30 vjeç, është e pamundshme që të zgjedh ministri për kotë sa. Nuk kemi dëgjuar nga ministri që të flasë publikisht për këto gjëra. Unë di institucione kush janë. Unë di se ai shumicën e sistematizimeve që dërgohen te ai është duke i nënshkruar ekskluzivisht vetë, duke i shqyrtuar dhe duke mos lejuar që administrata të zgjerohet. E dini, Macedonia objektivisht ka nevoj për 60-70.000, maksimum 70.000 administrator. Ne kemi mbi 150.000 administrator, që është gati se dy fishe gjysëm, më shumë se sa ajo që ka nevoj. Kështu që ministrat tonë po mundohen të japin maksimumin e tyre këto 6 muaj. Por, unë edhe beftese ju them qytetarve se mos është pritshmëria se për 6 muaj edhe 1 vjet Aleanca mund të zgjidhë të gjitha problemet. Po për ato përcaktime pika të programit,
të cilët i kemi pas 2020-ën, një pjesë madhe po mundohemi t'i realizojmë duke qenë në qeveri. Po, dhe e di, ju kam pyetur që në atë kohë keni thënë ndryshimet kushtetuese pa diskutim një nga arsyet e fuqishme që bëhemi pjesë e ekzekutivit, por megjithatë dhe lufta kundër krimit dhe korrupsionit. Zoti Taravari tani kur flasim pas 6 muajsh, është luftuar krimi dhe korrupsioni me kodin penal i cili i fal pikërisht ata zyrtarë të cilët kanë bërë krim dhe korrupsion mesin e tyre Gruevskin dhe që lejuat BDI dhe LSDM mes nate dhe me flamur evropian ta kalojnë të ndryshim ligjor, ndërkohë që ju pse se sensibilizuat opinionin që do ndodh kjo gjë, që pjesë e ekzekutivit. Realisht ju e dini se as ministri ynë se kjo na kapin. Ama e keni ditur që do ndodh apo? S'mund të thoni që nuk e keni ditur. Disa ditë prej asaj i kemi marrë informatat. Po, ka do gjëra që nuk duhet ndahen me publikun për momentin, por në periudhën e arshme do të sqarohen edhe ato po. Ne kemi marrë informata disa ditë para se të kalon ligji. Ministri nuk është pajtuar dhe nuk e ka nënshkruar, po si do të qoftë, ju mund të thoni, mund të vendone veto ministri, mund të thotë s'kalon kjo. Deputetët tonë gjithashtu nuk e kanë votuar. Ama ishit aty për bërë koru. Ishim aty për të vokë forum për mbledhjen e cila kishte 30 pik. Ka, jo pik mund dili kjo pik, jo, kanë dalë deputetet tonë shumica, disa nuk kanë tjena as pak aty, disa kanë tjena aty, po kanë tjena edhe partive tjera. Nuk ka partit e të cilës ekskluzivisht kanë dalë aty për të bojkotu. Si do qoftë, ka gjërat e cilët mendoj se për momentin nuk është mirë ndarë me opinionin. Aliansa as pak nuk pajtoheshte me këtë. Me gjitha të faturimi dhe ju e do të bëhet sepse jeni pjesë e ekzekutivit. Nuk i hikim asaj. Dhe më thonë, askush nuk mund t'i ike përgjegjësi se në periudën kër ka ndryshuar kodi penal, edhe pse ndryshimet në kodin penal nuk janë ashtë tragike, sa që paraqiten prej ekspertëve të caktuar, them të periudës së komunizmit, por mendoj se ky ligj duhet të jepet afat, të përgatitet prej ekspertëve, nuk duhet të shpejtohet kaq shumë, dhe të del një ligj për kodin penal ashtu si duhet. Dhe rikthehet në skenë sërish Nikola Gruevski. Jo, kjo nuk është e vërtetë. Do me thënë edhe me këto ndryshime të kodit penal. Këto paraqitje dhe tia publike në përmjet rrjeteve sociale, që fa nuk? Do me thënë, unë nuk e di Gruevski a e ka në plan të kthehet apo jo, dhe që e them me plot përgjegjësi. E kemi diskutu se para një javë më pyetën në Voice of America, nuk e disha sakt, nuk kisha informatat e sakt. Sot kam informatat sakta. Do me thënë, as pak ndryshimet në kodin penal nuk i mundësoj Gruevski të kthehet Macedoni. Do me thënë, a i ka atë shumë lëndë, sa që edhe me këto ndryshime, për sëri nuk liroa që të kthehet në Macedoni. Do me thënë, për ta simplifiku, për ta thjeshtzu, në qofë se Gruevski vendos sot është e premte të hanën vje Macedoni, a i në kufi do të burgosit. Thash kështu e simplifikoj. Do pres një moment në të përshtatshëm që ndi. Dëgjoni, për ta sjell Gruevskin këtu, mund se ka mënyra tjera në të cilët në qofë se vërejmë se ka tendenca të atila, atër Aliansa për Shqiptarët do të distansuar dhe do të shqyrton pjesëmarjen e vetë të më të tjeshme në tjera. Para se dalim këtu, Zoti Sela tha që në qofë se është dakord që të falet Gruevskin, në qofë se du të ketë falje dhe për rastet që mendojnë që janë politikisht konfrontuara me Austra. Dëgjoni, asnjë parti politike nuk mund të reagojë si Aliansa për Shqiptarët kundër Gruevskit. Asnjë parti, sepse 27 prilli ndodhi Aliansa për Shqiptarët, dhe asnjë person tjetër përveç Ziadin Selës nuk mund të fletë diçka për ngjarjen. A e ka atë përgjegjësi të them që dale dhe eventualisht thotë se po. Unë mundem të fali 27 prilin, po hajde, aje ashtu edhe tha në emision, nësa e ndëgjova. Hajde të hekim edhe rastet tjera. Ta hekim Monstrën, ta hekim Alfën, ta rastin e Kumanovës, gjitha rastet të cilat shqiptarët janë në rastet të montuara në Burg, se adini ta se unë jam i gatshëm t'i falit vje Gruevski, po e t'i falim edhe këto. Që politikisht mund se edhe mban, në qofë se hymë në pazaret atila, ta risetojmë komplet sistemin, t'i lërëm gjitha shqiptarët, po them... Qëfar mesajë është për qytetarët kjo? Atë, dhe gjoni, atë nuk mund ta themune. Atë mund ta thotë Ziadin Sela, të cilit i ka ndodhë 27 prilin, dhe në qofë se aji e thotë Aliansa për Shqiptarët atër mund të hyje në një marveshje të tjilë, edhe pse s'ka pas një propozim të tjilë,
asë që është bisedu për diçka të tillë. Në qovë se vendosim që ta risetojmë sistemin komplet, fillojmë edhe prej atër më të vlejë me kodin penal, dënohen rastet, punohen më shpit, atër mund bisedojë, po kjo është komplet situatë hipotetike, nuk është diçka që po bisedohet. Çfarë raport është keni me zotin Sela? Me deklaratat e fundit pak kontradiktor, dukeni deri diku me të, ndërkohë që thoni që të dy funksionojmë si një binom. Jo, shihni, ne kemi plot gjëra për të cilët nuk pajtohemi, edhe kemi plot gjëra që na bashkojnë. Kemi raporte korrekte si çdo herë këto 8 vite, edhe pse ka pas raste edhe kur nuk kemi pajtuar për çështje të caktuara, por kjo nuk ka qenë arsye për të ndau ose për të pas konflikte ndërmjet nesh. Dhe ndërkohë ajo që tenton tani Aleanca për shqiptarët është propozimi ligji për amnisti. Nuk e di, ndoshta edhe ju keni dëshirë dikë të shpëtoni nga burgu. Pse insistoni në këtë ligj? Jo, nuk është se duam ndonjë të shpëtojmë prej burgu, që kemi njerëz në burg. Edhe në Aleanca për shqiptarët vazhdimisht ka qenë këto 10 vite sa ekziston ka qenë në opozitë. Kështu që qëllimi është, ju i pat kushtet, ministri me deputetit me komisionin parlamentar shkuan në burgje dhe i pat si ishin kushtet, a i nëzorin bi 50 foto në qofë se zgaboj, janë të mjerueshme dhe katastrofale, dhe normalisht në qofë se nuk ke kushte për disa raste, do më të njo për raste të rënda. Kjerë të rënda, kjerë kushte, po jo të falen. Jo të falen, po ka raste të cilet janë për shembull gabime më të lenta, për të cilet disa njerëz vuajnë më shumë se sa që ka nevojë. Dhe në qofë se mund të arjet një farë marveshje dhe ato janë në qofë se zgaboj raste burgu 1-3 vjetë, jo më shumë, atër edhe mund bëhet një amnistimi përgjithshëm me që rast lirohen në vendet në burgje, lejohet hapsir për të bërë renovime dhe investime në për burgje dhe në ndërko normalisht vazhdon të blen ligji i cili u sol dhe dënimet të cilet do t'i marrin qytetarët në vendin. Jo, ligji akoma nuk është sjellu, sepse ligji nuk refuzoi. Jo, ligjin për amnesti, jo, por kodin penal, tash ligjin për kodin penal. Por çfarë ndodhi me ligjin për amnesti? Pse zoti Llogau kërcënova me? Unë i bëra informata, jo, nuk ka qenë me dorëke, po ka pas debat të ashpër në qeveri, me të cilën zoti Llogau ka insistuar që ky ligj të kalon. Tash është kërkuar që prej partnerëve të koalicionit të rishtyrtohet edhe një japë. Partneri besoj, koalicionit i mbjet ke qenë LSDM, se BDU i tha në regull jemi. LSDM-ja ka pas diçka që ka desh të konsultohet edhe ka mbet për javën e arshme besoj të kalun ligji për amnisti. Qëfar u bëm me 20% që në famë shëtë të Aleancës për Shqiptarë? Ne vazhdojmë që ndrojmë që duhet të tërhiqet 20% që këtë kemi thëmë para 5 vitesh, 4 vitesh, kër ishte marveshje e prespës, dhe vazhdojmë që ndrëmë. Fatë këtësisht, asë një parti politike nuk ka tjene vëmençme kër u sol korniza për marveshje, propozimin frances që kalojnë në parlament, po, propozimin e bashkimit e Europiane, po Franco-German, e cila kalojnë si korniz në parlament, u votua për gjithë deputetve shqiptarë, dhe aty përcaktohet se duhet bisedohet vetëm për nenin ku përmenden etnit. Ne si Aleancë për Shqiptarët tash e kemi analizuar dhe kemi strategjin ton si do të veprojmë gjatë votimit të ndryshimeve të shtetit. Dhe ajo janë strategji, mund të mësohet sot? Jo, në qofë se tregujem atë strategji, ju garantuj se 9 parti shqiptare dhe dalim me të njëtën strategji. Kështu e lëmë si sekret, po i kemi analizu. Mirë, po në base u azbulojnë ata, dhe ndoshta ata thonë para jush publikisht shu që do i bie. Në qofë se e thonë, regull, ne kemi strategji, do me thonë të përcaktume, i kemi bisedu me deputetet, kemi analizu në detaj në imcira, çdo gjë. Me deputet, cilët deputet? Deputetet Aleancës për Shqiptarët. Deputetet Aleancës për Shqiptarët, jemi ullë, kemi bisedu, i kemi pa gjitha mundësit dhe opcionit qëfar mund të bëhet, që djepet maksimumi që të tërhiqet, edhe pse, edini, duhet edhe partit Macedonit që të solidarizohen. Situata si është në Macedonin përgjithsi, në gjitha partit politike, pa përjashtim, është një kaos i pa parsi, asë njerë. Ka përqarje dhe të ju? Ska përçarje, çdo parti ka grupacione të caktuara. Në Aleancë ka pas çdo herë, përsëri ka, edhe do ketë, besoj edhe më tutje. E vetmja parti që s'ka pas përçarje është Aleanca për Shqiptarët. Ju e dini, i analizojmë deputetët e gjithë partive. Po,
të dhe dini se çfarë ka ndodhur. Vetë kishte 15 deputet, ka 13 deputet. Besa kishte 4, tash ka 1. Alternativa kishte 4, tash ka 2. Alianca kishte 8, tash ka 8 deputet. Dhe fatkeqësisht po ka 10 partitë. Se nuk në shkruaj të të nismën e opozitës shqiptare për pasur një interpelancë për krye prokurorin Lubomir Jovanovski. Unë nuk e di, a keni informata se prokurorit dryshon i kalon mandati mujnë e ardhshë. Dhe kërkush nuk garanton që ai nuk do të rizidhet. Ja, ja. Ne shifni, për ta votu Jovanovski apo Jovanovskin, shifni kaloni 4 vjet më parë. Kush e ka votu prej deputetëve për zgjedhjen e Jovanovskit. Do të shihni pasi kanë pishmanit. Dëgjoni, plot deputet që sot paraqiten si pjesë e opozitës kanë qenë njerëz të cilët e kanë votuar Jovanovskin. Asnjë deputet i Aleancës për Shqiptarët nuk e ka votuar. Dhe përsëri po e them me plot përgjegjësi si kryetari i Aleancës për Shqiptarët, nëse përsëri kandidohet Jovanovski, Aleanca për Shqiptarët do të jetë e para e cila do ta kundërshton dhe nuk do ta lejon rizgjedhjen e tij. Kurse pesh interpelancë një muaj para mbarimit të mandatit, unë mendoj se është vetëm vetëm një film para qytetarëve, populizëm sa për ta them keq përdor besimin e qytetarëve. Po pse opozitës nuk ju përgjigjet kur ju ftoi personalisht me emër dhe mbi emër që t'ju bashkangjiten atyre në frontin opozitar? Si mendoni të... opozita konkretisht zoti Mexhiti ju ftoi, zoti Arben Taravare hajdeni në frontin opozitar, vendin e keni këtu ju aty ku jeni dhe ku kontribuoni më shumë. A vetë nuk bëhen me bashkëpunimet partijake se kët bashkëpunimet partijake u bën më cirk. Pri 2016 unë spaku edhe si sekretar general, po tash edhe si sekretar i partisë. Nuk kam përvoja shumë të mira me këto bashkëpunime opozitare të cilat bëheshin nëpër mediume, nëpër debate. Dhe kur nuk ndodhsh. Në qoftë se duhet bëhet bashkëpunim, nuk bëhet në atë mënyrë. Nuk bëhet nëpërmjet televizorit, foltorjes parlamentit, preskonferencës apo ftesës para mediumave. Mund bëhet në mënyrë shumë më të ndryshme, ne jo se s'komunikojmë me gjitha partitë politike pa përjashtim. Përveç PDSH-s që s'kemi as ifar komunikimin, me gjitha partitë këto 10 që janë shqiptarë, me gjithë kemi komunikim. Pa përjashtim. Mirë, dhe ndërkohë tha që nëse Nikola Gruevski do të rikthehet, ne do të shqirtojmë pjesëmarrjen tonë në qeveri, po në qoftë se në nëntor që tani deri diku ka zëra që ndryshimet kushtetuese kalojnë ose nuk kalojnë dhe mbase do të jetë afati i fundit. Aleanca për Shqiptarët, çfarë do të bëjë? Mendon në qoftë se kthehet Nikola Gruevski? Një, Nikola Gruevski e shqyrtoni vendimin për qenën se jo në qeveri. Po. Dy, ndryshimet kushtetuese nuk kalojnë. Do të vazhdoni participimin tuaj në këtë qeveri? Dëgjoni, për ne është shumë me rëndësi çfarë do të ndodhë me ndryshimet kushtetuese. Në qoftë se nuk ndodhin ndryshimet kushtetuese, do të imponohen zgjedhjet e parakohshme. Kur them zgjedhjet e parakohshme, ajo është mars-prill së bashku me zgjedhjet prezidenciale. Në nëntor, praktikisht para asaj 100 ditë duhet këtë qeveri teknike apo qeveri e përgjinës, si quhet. Edhe është irrelevante më a je pjesë e qeverisë apo si pjesë e qeverisë. Shumë pak e rëndësishme. Më nuk mund sillen as vendime, as mund bëhen aktivitetet e saktuara të cilat planifikojmë në realizimin e programës. Kështu që irrelevante është a jemi as jemi pjesë e qeverisë mbasi të konstatohet kalojnë apo nuk kalojnë ndryshimet kushtetuese. Dhe një kontradikt tjetër që keni me zotin Sela është pro ideas që të gjitha subjektet politike shqiptare të bëjnë bashkë në zgjedhjen e ardhshme parlamentare, ndërkohë që ju dje në daljen tuaj të fundit publike thatë unë jam kundër kësaj ide. Kundër ideas që të gjitha subjektet politike shqiptare të bëjnë bashkë në zgjedhjen e ardhshme. Jemi keq kuptuar. Unë dje u mundova të sqaroj se thoshin zotri Sela e lartëson zotri Ahmetin. Thashë nuk është e vërtet se askush prej nesh, as unë asaj, nuk e lartësojmë zotri Ahmetin. Ishte ideja që u pyet, a jemi për të gjitha partitë politike shqiptarit jemi bashkë? Absolutisht po. Ama absolutisht, veç unë si arroba. Jo, nuk është ashtu. Thashë do me thënë, të gjitha partitë politike, edhe BDI, edhe Alianca, edhe Besa, edhe Alternativa, edhe PDSH-ja, edhe Gjyle Qeliku, edhe Zejdi, edhe Izeti, edhe Arianiti, edhe Kret. Regu, pse, a ka njeri që mund tjetë kunder kësajt, por tjenë listat hapur, ndryshe s'mund të bëhet, është e pamundshme, është utopike të thuash se Kret partitë të vendosin bashkë me një listë.
Atje në lista të hapura kjo bëhet shumë lehtë. Bile do ishte paradoksale që dikush ta refuzon këtë ofertë. Do më thënë, gjitha partit politike shqiptare, gjitha, se mos e keq kuptojmë vetëm fronti i pozitës, fronti evropian. Gjitha partit, për ndryshe, vetëm ne me BDI-n kemi, për mu si kryetar partije, kam thënë edhe mbledit kryesis, të është e pa kapshme. Po me nëse do në dhe me BDI-n e kapshme? Asa jo. Po nuk them se jam i prerë, sepse për sëri duhet vendimin përfundimtar të cilëm kuvend partisë. Edhe qëndrimi im personal, si kryetar partije, kam thënë edhe në këshill drejtues partisë edhe në kryesi, se ne hupim prej kredibilitetit dhe prej besueshmërisë të qytetarët për shkak se jemi në qeveri me BDI. Po me shku me listat përbashkëta, ne hupim një numër të madh të qytetarëve të pavarur, që asnjëherë s'kanë qenë në zyrat e aliancës, asnjëherë s'kanë kërkuar asnjë tem kështu shërbim prej aliancës, të cilët thjesht na kanë besuar, na kanë përkrah, na kanë votu. Ne jemi duke humbur një pjesë të atyre njerëzve, të cilët tash në anketat e fundit dalin mbi 55% shqiptarëve të cilët thonë jemi të painteresuar, nuk votojmë për asnjë parti. Që është një situatë shumë brengose për gjitha partitë politike. Edhe prandaj si parti politike mendoj se duhet t'i përveshim krah, posa qërish aliansa për shqiptarët, ta dërgon porosin se nuk është ajo që e thot opozita shqiptare, vetëm për ta dëmtu aliansa për shqiptarët realisht, nuk e thonë kot patarica ky si asistent e ndimojnë, jam të bëtë shmës ta shputojnë bëdin, në ndërko kusht ta thot këtë kërë analizon. Keni frikë nga opozita shqiptare? Aspa. Jo rezikon se aliancë? Jo, Shqipni, kjo është garë politike, s'ka që rezikon, zdo kush e bën punën e vetë, zdo kush e ka terenin e hapur, në fund qytetari e ka... Më shumë për ata flistikon e fundit, se sa për BDI-në, qëfar subjekti politik për ju është sot BDI që jeni bashkë në ata në qytetari? BDI është 10 atë që e kemi thënë, një prej partive më të kriminalizume në Macedoni, një prej partive të cilët duhet të shkone në opozit, ka erdhë koha të shkone në opozit, dhe Alianca për Shqiptarët duhet të bënd shmos që të ndihmon këtë proces të kalimit të BDI-së prej qeverie në opozit, sepse është e shëndosh edhe për vetë BDI-në që 4 vjetë, 1 ose 2 mandatet i kalon në opozit. Ndërkohë që vitin arshët ashtu si qëtatë dhe ju, fillimisht kemi zgjedhjet presidenciale, pastaj mund të kemi zgjedhjet që duhet i kemi realisht në terminin e rregullat parlamentare. Keni biseduar për presidentin e arshëm mes shqiptarëve, subjekteve, se si mund të jetë ajo organizim? Jo, s'kemi bisedu, po unë mendoj se në periudën e arshme ne shqiptarëve duhet që mundësojmë që të kenë një kandidat për prezident shqiptar, raundin e parë, raundin e dytë është më gjë tjetër, zakonisht ndodhin koalicionimet, ne zgjedhjet e fundit i lam antarësin vetë të vendosën ku duan të votojnë, kështu që s'kemi nisë negociata, po në periudën e arshme mendoj se duhet t'ulemi me gjitha partit për ta bisedu këtë. Është një mundësi emri Arben Taravari të jetë kandidat për president? Jo, asë që e kemi diskutu, asë që e kemi bisedu, po asë që kam ambicje që të kandidoj për president. Po kemi thonë edhe për kryetar komunës kam ambicje, asë për kryetar partije me gjitha këto javëritët. Po, shifni, mandatin e dytë asë pak s'kam desh. Mandatin e parë në moment fundit kam vendos kur e pamë se me Besë nuk mund të bëjmë koalicionim, se përndryshe nuk isha kandidat në 2017. Momentin që Besa vendosi të del vetë, ne duhet dalim vetë në Gostivar, atër ditën e mbajtjes e kuvendit e kam vendosë që të kandidoj. Isha ministri i shëndetësisë. Mandatin e dytë mendoj se lukse kisha, së mënduashte, përsëri vazhdoj të mendoj, po ishte anketa, kemi bërë plotë anketa dhe anketa të tregoheshin se me Arben Taravarin fitohet më lehtë Gostivari, sa me kandidat, unë besoj se edhe me kandidat tjetër do fitoheshim në Gostivar. Për kryetar partije ishte momenti që ishim kriz tel si parti, si çdo parti tjetër edhe ne kemi pas batica dhe zbatica, momente të rënda, të vështira, më të mira, kështu që vendosëm zbashku plot shok se një periudhë të kufizume t'jem kryetari partis dhe unë se kam problem. Se kam problem as pak kur të kemi një figur tjetër në parti, që mund tjetë ma i mira, kemi plot ashtu, po ta eksponojmë pak ma shumë, që mund të zavendësoj, unë nuk e prez ditën e nesërme. Unë atër sot, ja jam vendi. Dhe jam pjekët fundit për këtë pjesë, sepse do të bëjmë shkëputja e në parë publicitare, do flasim në të dytën në te për komunën e Gostivarit.
E kishin lot mandatin në gjysëm në zgjedhjet e ardhshme parlamentare që të shohim në listat për kandidat për deputet? Nuk e kam mendu realisht. Nuk e kam mendu, po përsëri duhet bëjmë konsultime, po edhe anketime brenda partis për ta konstatu si do ta vazhdojmë. Unë mendoj... Mbetet si opcioni hapur? Mbetet e hapur, po pa tjetër nuk e hap një përgjigje definitive, po... E di se kam përgjegjësi ndaj qytetarëve të Gostivarit, të cilët 2021-shin masovikisht kanë dalë, më kanë përkrah, dhe më kanë lënë një mandat e plus për të udhëtuar Gostivarin dhe mendoj se nuk është shumë e ndershme që të tërhiqesh prej mandatit të kryetarit posaçërisht vitin e fundit, por nuk e them definitivisht përsëri. Është me rëndësi komuna, po është me rëndësi shumë me rëndësi edhe partia politike. Mirë, atëherë përgjithësitë dhe premtimet se sa ka mbajtur Alben Darravari në mandatin e dytë në kryet komunës Gostivarit, do flasim bashkë pas një shkëputje publicitare. Qëndrojmë. Dëshironi më shumë siguri në objektet e juaja, apo keni nevojë të ruani pronën e pasuri? Zgjidhja është tek Nafi dhe Beko, kompani e specializuar për shitjen e satelitëve dhe kamerave të sigurisë. Instalimi i sistemeve të alarmit dhe kamerave, instalimi i sistemeve të akses kontrolli, video regjistrator për monitorimin e territorëve, kamera për monitorim më të saktë të territorit, monitore për pamjet e kamerave dhe kontroll të pozicioneve, kamera për të monitoruar ambientet e brendshme, PTZ kamera rotulluese, domofone, sisteme akses kontroli për orët e punës me kartë, me pasport, me fytyrë face recognition, sisteme akses kontroli, time attendance, janë vetëm disa nga shërbimet që Nafi dhe Beko ju ofron nga fusha e kontrolit dhe sigurisë. Antena satelitore, receivera, pjesë për komplete satelitore, IPTV me të gjitha kanale shqiptare, te Nafi dhe Beko janë specialitet i shtëpisë. Oferta nuk përfundon këtu, pasi Nafi dhe Beko ka zgjeruar veprimtarinë, duke ju ofruar edhe kondicioner inverter, instalimin dhe montimin e tyre. Nafi dhe Beko ju ofron televizorët të gjitha formateve, high definition, tridimensionale, sisteme muzikore, por edhe aksesor për radio e televizor. Nafi dhe Beko bën edhe servisimin e televizorëve të gjitha pajisjeve tjera digitale. Gama e gjerë produkteve, stafi profesional, e bëjnë kompanin tonë dhe lesën tuaj të parë. Nafi dhe Beko, lider në tregtimin e pajisjeve digitale. Zonja dhe zotria, jemi kthyer këtu në emisionin Politika në televizionin Globi në pjesën e dytë. Jemi bashkë me kryetarin e Aleancës për Shqiptarët, zoti Alben Darravari. Në pjesën e parë kemi folur me atë si kryetar i këtij subjekti, ndërkaq që në pjesën e dytë do të flasim pak më shumë aty ku e lam për çështjen e komunës së Gostivarit, të cilin ai drejton tani në mandatin e dytë, ndërkohë që është dyvjetori i këtij mandati të dytë në kryet komunës së Gostivarit. Për gjithë atë që ai ka premtuar dhe deri tani ka realizuar. Zoti Darravari, gati 2 vite thash në kryet komunës së Gostivarit në mandatin e dytë, duket diçka sikur shkoi pak më keq se mandati i parë. Definitivisht. Pse është kështu? Definitivisht, po mandati i parë ishte shumë më ambicios, me shumë më shumë entuziazëm. Disi punët shkuan shumë më mirë, po çfarë dua të sqaroj para qytetarëve? Pse është kështu mandati dytë, dy vitet e para të mandatit të dytë. Dëgjoni, mandatin e parë shumë punë kemi bërë. Bile plot punë që si kishim premtu, i kemi realizu. Më dhe në shpesh, unë e them dikush shtotë, shpesh e përmend, shumë kanalizime, shumë ujësjellës, shumë asfaltime, shumë renovime shkolla, shumë qendra rinore, shumë lojtore, shumë investime të lloj-llojshme që asnjë se kemi planifikuar për të realizuar. Normalisht, kretë këto punë kër i bënë, edhe kur kalon një vit pandemik, në 2020,
kur nuk ka tatime që nuk mund t'i mbledhin shumë komuna, normalisht ai i zvoglon kapacitetet për pagesë. A kretë këto punë që janë realizu, disa kanë tjenë projekte me ndërkomtarë, disa kanë tjenë donacione, disa ko-donacione zbashku me ne. Këto kanë kosto, kanë çmim, duhet paguar. Edhe kur keni vit pandemik dhe mbas asaj keni vit të mirë 2021, nisën përsëri i këthen dhe vazhdojnë me punët, dhe 2022 shkurti nisën kriza energetike. Dhe përsëri kapacitetet për paguit, rritet çmimi i energjisë elektrike, të karburantëve, dhe ti zvoglojnë kapacitetet për të kthy borxhin. Edhe normalisht, të gjithë planet që i ke pas për të realizu, zvoglojnë a borxhin në ndërkohë ke pas dhe tash akumulojnë për shkak të pamundësis për të kthy. Imaginoni, 2022 ne kemi paguajt 2 milion euro rrymë elektrike për komplet qytetin e Gostivarit. Në ndërkohë, një vjet para, 2021, kemi paguajt për shembull 400.000, 5 fish më shumë. Në ndërkohë, veç të them se investimet kapitale komune e Gostivarit ka 2.5 deri 3 milion euro, dhe më thonë atë që investojnë. Qërat janë dotacione, argjime për shkolla, argjime për administratën. 3 milion euro, prej 3 milion euro, ne 2 milion euro, 2022 kemi paguajt për rrymë elektrike, për energji elektrike. Praktikisht, gjysmën, mbi gjysmën e investimeve kapitale në kanë shkuar për punë të cilët si kemi planifikuar në buxhet, si nuk e kemi ditë se do rritet çmimi i rrymës elektrike dhe karburantëve. Dhe kjo ka qenë një pengesë që tem fillimi mandati dytë ka qenë shumë i vështirë. Pastaj njerëzit janë mësuar mandatin e parë me të punojmë në 5 vende paralelisht. Edhe në Turçan, edhe në Reçan, edhe në Çegran, edhe në Çajl, edhe në qytet dikundi. Tash pak u ul intensiteti i punës, edhe tash janë mësuar edhe thon kur gjë punohet. Edhe pse paralelisht përsëri punohet për shembull për momentin. Punohet në tre rrugë që pregaditen për të asfaltu. Banjice boshme, banjice epërme, zdunj debresh, debresh zdunj, kanalizimi përsëri zdunj debresh, së shpeti rruga Mak Petrol deri te Ignacia fillon me asfaltim, rruga Belicis i pregatisim dokumentet, rruga për në Kunov që kemi shumë kritika, pse për në Kunov kur si jeton askush, po dua të sqaroj njerëzve se ka buxhete të cilët janë për zonat të pazhvilluara. Do të thonë zonat të cilët janë që do dikojmë pikërisht për këto vendbanime. Ne mundemi si komun mos konkurojmë, themi s'na duhet. Edhe mund të konkurojmë për ndonjë rrugë, ndonjë fshat ku ka pak njerëz ku jetojnë. Ne kemi konkuruar dhe kemi fituar. Përsëri presim edhe disa investime tjera në Turçan të vogël, veç punohet dy rrugica me bekatona, një rrugicë për asfaltim. Kështu që përsëri jemi në rrjedha me 4-5 punë. Po njerëzit ishin mësuar me dinamik shumë më të fuqishme se sa tash që punohet. Përsëri unë e them, punët të cilët i bëjmë nën tokë, askush si dim përveç atyre të cilët e shfrytëzojnë kanalizimin. Mandatin e kaluar ne kemi bërë 60 kilometra kanalizim, këtë mandat kemi bërë vetëm 2 kilometra parafërsisht. Dhe kërkush nuk është falënderues përveç njerëzve që jetojnë aty. Dhe askush nuk thotë nuk e shefat. Mirë, ja, le t'i referohemi një analize e cila ishte realisht e fundit, e ditës djeshme që e mora, Instituti për Demokraci dhe Analiza Ekonomike thotë se nga 14 komunat shqiptare që ka analizuar, ju diku jeni mesatare rreth asaj çfarë premtoni dhe çfarë keni realizuar. Vetëm 20% për 2 vite nga 117 premtime në zgjedhjet e 2001-shit, vetëm për 2 vite 20% atyre premtimeve kanë mbajtur 80 jo. Çfarë flet kjo? Do të thonë për gjysmë mandati kemi realizuar 1/5. Për mandat tërë se tash jemi duke janë duke u ndërtuar garazhat me kat. Lojtorët për tenis që duhet të realizohen së shpejti. Stadiumi është në procedurë, janë investimet kryesore të cilat duhet të realizohen. Asnjëherë programi zgjedhor nuk e di a ka dikush që i realizon 100%. E them me modesti, pretendimi ynë nuk është ta realizojmë 100% se është e pamundshme. 50 deri 60% në qoftë se arrim ta realizojmë, unë mendoj se jemi relativisht të suksesshëm. Po deri tash kemi realizuar 1/5, tendenca është edhe 40% të realizohen në 2 vitet e ardhshme, pasi kemi pak më shumë se 2 vitet e ardhshme. Këtë analizë që e kam bësh objektive, realisht kjo është. Më dhe ne e pranojmë struga dhe dibra në bazë të asaj që pash, në qoftë se shohim në pollok,
lartë poshë keni qenë më keqë në Pëllok, sepse vrapë që ishti Tetova, kanë më tepër dinamik të investimit. Jo, dhe gjoni, Tetova ka 78% të parealizume, Gostivari ka 80% të parealizume. Mm-hmm. Dhe me thëmë, aty jemi me realizime. Vetëm se, dini si, Tetov bojen 7 rrugë asfaltojnë ka 200 metre, Gostivari asfaltojnë 4 rrugë ka 1 km. Mirë, këshu i keni premtuar ju tani, jo. Ka faj të tova jo, që keni premtuar më të tepër. Dua të them se, realizimin e Tetov, mos realizimi është 78%? Jo, që t'jemi dakord, 109 premtime, 77% të paralizuar. 77%, Gostivari sa ka të paralizuar? Mbi 80, do në thonë 83.67%. Regu 5% është dalimi ndërmjet Tetov dhe Gostivarës. Mirë, në basë nëse i referohemi këti instituti ma atë që farëndzori dje, tha që komunave ju mungojnë mjetë financiare dhe kjo është çështja që ata nuk arrin që të realizojnë të gjitha premtime që kanë bërë para qytetarëve. Ndërkohë nëse flasim vetëm për komunën e Gostivarit, ju aktualisht keni arritur borxhin mbi 8 milionë euro. Jo, borxhin e komunën e Gostivarit momentalisht, në qofë se zgaboj, informatën e kam prej para 2 javësh është dikundi 7.3 milion euro. Informacioni fundi që doli para një javë nga një analist, në qoftë se duhet bëj edhe emrin e... Mund se jo. Unë mendoj se... 8 milion e 50 mil euro, aktualisht borgji komunës në Sivarit. Unë nuk e di agencioni kure ka bërë. Pa marë parasysh, 8 milion e pranojmë. Unë e di se një pjesë e borgjeve, 2 milion euro, veç për sjari, 2 milion euro komunë e Gostivarit i ka pranuar borgje që i ka komunalecit. Që ma para... Ishim veç të sakcuara 3 milione ca ka komuna Leci Andrej Borç. Veç si jo, jo. Komuna e Gostivarit i ka Borç komuna Leci. Pa. Ma para, në kohën e tem ish kryetarit komunës, borxhet e komuna Lecit nuk regjistroheshin me borxhet e komunës. Tash ne i bëjmë transparente. Pse ti më shefim se i kemi Borç komuna Lecit? Mund të edhe mos i regjistrojmë këto borxhe. Pa. Është e vërtet se dikundi 7 deri 8 milion. Ja le temi se 8 milion. Pra atyre 2 milion i kemi ndërmarrjes publike komunales, të cilët mundemi në një farë mënyre të kompenzohemi dhe pa. Të zvoglojmë dhe 6 milion kush janë ata të tjerë të cilëve ju keni borxhe? Shifni, borxhe më të mëdha kemi një kompani e cila ka punuar në kanalizime, afër 2.5 milion euro. Kemi Pelagonia e cila ka asfaltuar kemi mbi 1 milion euro. Nuk e di. Do janë 3-4 kompani të cilëve u kemi 5 milion euro borxhe. Kryesisht kanalizime dhe asfaltime që kam bërë. Dhe në fillim të këtij viti u kam pyetur në qendër të qytetit Gustivarit, kishit një aktivitet tani s'më kujtohet çfarë, dhe më tha që në shtator do të zhbllokojmë gjirologarinë e bllokuar. Jo, as që tentojmë. Shtatori iku. As që tentojmë ta zhbllokojmë se është e pamundshme pa mos nis sistemin e ri të pagesës së tatimeve. Ne jemi momentalisht duke e bërë regjistrimin e pronave në Gostivar, është gati se muaj 4 ose i 5 prej majit regjistrohet, kështu që shpesoj që të kemi një program 3 ku do të regjistrohen të gjitha pronat, sepse ne për momentin i kemi dhënat, vetëm për më pak se 50% të pronave që ekzistojnë, në qoftë se përfundon ky program, gratë e torim kam premtu se dhe ta blejmë si komunë e Gostivarit, të instalohet dhe automatikisht software i ri dhe automatikisht do të gjeneron 2 herë në vit letra për çdo njërin kush si ka paguaj tatimet dhe fatkeqësisht jemi shumë keq me mbledhjen e tatimeve. Është e vërtet se periuda kur nisëm të bëjmë lëshimi ishte periudhë e pandemis. Vitin e kaluam përsëri ishim shumë tolerant, por edhe qytetarëve u kisha bërë apel se dikush thotë e keni buxhetin, buxheti nuk janë parat të cilët i kemi, po buxheti janë parat të cilët duhet të mblidhen për qytetarëve. Unë ju kisha bërë apel qytetarëve që ta bëjmë pagesën sa më shumë, sepse imagjinoni mbledhja e taksave për ujin edhe për higjienën është 30%. Unë e di se ka shumë kritika për qytetarëve se sa është në tatim të komunës Gostivarit për 30-35%. Edhe atje është. Unë kisha bërë apel sepse edhe ne kemi argjime, këto investimet janë parat të cilat mblidhen për qytetarëve. Në qoftë se nuk i paguajmë tatimet, është e pamundshme që komunat t'i paguan borxhet dhe të realizojnë projekte. A gjithashtu për shembull disa fshatra më thirrshin verës kur ishin mërgjimtarët atëherë nuk ja dinim dot që ta pastrojmë ashtu si duhet qytetin. Ne paraqiteshim prej fshatrave dhe bashkë me drejtorin kemi shkuar në disa fshatra
Aqo ishim e evidencën, për shembull në Debreshit ishim rregull, vërtet higjiena ne do mundojmë maksimum ta mbajmë, po 7% të Debreshave e paguajnë ujin dhe pastrimin. Tani çfarë do të thotë në Debresh sepse ato ankohen, paguajnë edhe një ndërmarrje private jo, edhe komunale. Ne kemi jo, se paguajnë komunalecin, po paguajnë vetëm një kompani për komunalecin, paguajnë vetëm për ujin. Kurse për higjienën kemi angazhuar një kompani sepse gjatë verës nuk mundeshim ta rrim. Dini si, ka edhe amortizim të makinave. Ke kamiona 4 ose 5 të cilët amortizohen duke i përdorë dhe normalisht ka çdo vjet ke nevojë për drejt kamiona 3. Në të se nuk mblidhen pagesa e qytetarëve për ujë dhe higjienë, ti s'mund të blesh kamiona dhe s'mund ta mbash higjienën mirë. Na duheshin kontenjera 3, vetëm 200 kontenjera, ato kushtojnë. Ato mund t'i blejmë vetëm në qoftë se qytetarët e bëjnë pagesën. A do të shpëtohet të ndërmarrja parkingjet publike dhe gjelbrim? Si ka situatë në aspekt të realisht, realisht është situatë, realisht situatë e rëndë, me rroga, tre rroga minus janë të punësuarit atje. Ne në periudhë të sezonit punësojmë pak më shumë njerëz, sa për 5-10, 2-3-4 punësojmë janë. Gjashtë sezonit përsëri e zvoglojmë numrin e të punësuarve, mbeten një numër të cilët janë me vendime edhe disa të cilët vazhdojnë të mbajnë një pjesë të higjienës dhe gjelbrimin e qytetit dhe parkingjet. Kështu që situata nuk është e mirë dhe në periudhën e ardhshme mendojmë edhe për eventualisht për të bërë disa ndryshime në menaxhmentin e ndërmarrjes. Si mund të jenë ato ndryshime? Po na duhet njëri që ka vizion realizuar. E dini se aty e janë bërë 3-4 herë ndryshime të drejtorit dhe nuk janë rastësisht. I kemi dhënë shans zakonisht një drejtori, drejtori 2, drejtori 3 dhe për sëri në qofë se më pytë një jam i knaqë të gjobash edhe i është dhënë shans edhe disa muj në qofë se nuk shkon në duhet një njëri që ka idea që din të realizon që din bën pun din letë para fatkeqësisht edhe pagesa edhe parkingut po edhe të marimangës duket sikur edhe nuk funksionon asgjë. Unë vazhdoj të mendoj se shumica e punëve duhet të jenë të jepen në partneritet privato-publik. Sikur ndriçimin mendoj se edhe marimangën duhet të jepet një kompani sepse paraqitet në aktivist, paraqitet dikush, paraqitet një qytet gostivar ose qytet i vogël. Dhe nuk bëhet pagesa, lishohet përsëri, nuk mbledhen para. Kështu që më mirë edhe garazhat në kate, edhe parkingjet mundse, po edhe marimanga, ma mirë kjepet një kompanije private e cila prej fitimit do t'i dedikohet, do t'i dërgohet para direkt në ndërmarrjes, kurse do t'i zvoglim numrin e të punësuarve. Ndërkohë që e përmendët disa herë garazhat në kate, tani njëra prej tyre ka filluar të ndërtohet afër palestrës sportive në qytetin e Gustivarit. Kush e ndërton? Kush e fitoi tenderin? Nuk e di kompania kush është realisht, po janë dy kompani të cilet e kanë marrë, një është këtu që e ka marrë, dytën edhe të tretën janë si quhet kjo, me njërë mbas palestrës sportive të parku është e dytë edhe treta është spital. Janë dy kompani të ndryshme, por nuk e di tamam kush janë. Sa kapacitet do të ketë dhe kur mund t'i presim që të vendosen në përdorim? Unë besoj se, shifni, ato e kanë koncesion në qëfë se zgaboj për 13 ose 14 vite, ta është atyre u shkon viti dytë është kjo. Ma shumë ato, se komuna merë një pjesë të fitimit prej atyre, ato humbin ma shumë të sa ne s'kemi qëfar hupim. Ndërko, zotit Aravari, thash, jeni në mandatin e dytë dhe viti i dytë i këti mandati, ajo që duhet ju pjesë është qëfar do të kishtë qënë brenga juaj që nuk e keni realizuar dhe do në bilet edhe ky mandat që nuk e keni realizuar që në basi vjen pasu diçka personali që të bëni diçka për Gustivarin. Unë mund të them 2-3 gjëra të cilët i kam pas pasion për ta realizuar për Gostivarin dhe fatmirësisht një, dy janë realizuar, njëra kam bete pa realizuar. Që është? Qerdet dhe shkollat kam desh çdo herë Gostivar duken sa më të mira. Dhe sot në vitin e dytë të mandatit tim, në qoftë se kaloni qerdet në Gostivar, janë mund se më të mirat në Maqedoni, nuk e them unë në Europë, por në Maqedoni. Shkollat fillore dhe të mesme në përfshatër dhe në qytetë të Gostivarit janë mund se shkollat më të mira në, jo në zonë të Pollokut, po në përgjithësi në Maqedoni. Dhe besoni pse për këtë jam shumë krenar. Qerde kam shkuar më para 6 vjeç, 450, tash janë afër 900 fëmijë.
shkolla fatkeqësisht numërohen, zvoglohet numri i nxënësve dhe ka qytetar që thon pse e ndërton shkollën, po këto fëmijë që kanë mbetë as duhet të kenë shkolla edhe çerdhe, se dhe ato meritojnë të kenë shkolla dinjitoze dhe çerdhe dinjitoze. Kjo ishte puna e parë. Puna e dytë ishte qendra për autizëm. Këtë isha ministri i shëndetësisë e fillova me ambasadën e Amerikës dhe me USAID për të ndërtuar në nivel republikan. Dhe sot Blue Puzzle është qendër një ndër më të mirat në Macedoni, edhe pse komuna pak kanë ndihmë, më shumë qytetarët, po nuk mund ta mohoj askush se ne kemi pas shumë vullnet të mirë, kemi gjet objekt, kemi ndihmuar sa kemi mund, sot e kësaj dite paguim pjesë të harxhimeve dhe është një prej ëndrave që i kam pas si kryetari komunës për të realizuar. Dhe puna e tretë që duhet realizohet, besoj shumë shpejt, një urë mbi vardarin për njerës me nevojat veçantë. Mm-hmm. Ate kishim si, në qofë si ju kujtohet, kishte një video të ura që lidh gimnazin me parkun, në atë pjesë këtë urë për bicikleta dhe për njerës me nevojat veçantë. Unë sot në emision një ekskluzivisht që them se ne e kaluam një IPA projekt së bashku me komunën e Vitis, ku komunës e Gostivarit të takojmë afer 400.000 euro dhe me UNDP ne kemi realizuar projektin e urës. Këto para që do t'i marim tash do të dedikohem për ta regullu urën dhe një pjesë të parku që është nga ana e spitalit. Kështu që këto ishin tre gjërat të cilet mund plotësojmë, e pse nuk flas për kanalizime, ujësjellës, filtrer stacione, gjërat të cilet janë shumë të rëndësishme të cilet as pak nuk i shohin qytetarët. Në qoftë se shkonin Turçan të vogël, Turçan të madh, Zdunj, në Çegran, në Forin, rezervuare për ujë, askush nuk i shef ato, po ato janë punë të cilet njerëzit kanë jetu me jama para shtëpisë dhe sot nuk i kanë as pak. Gropa skeptike, mirë që mos u jes në aktën ive pasi ju gjithmonë jeni lavdëruar ku vjen qytetarët rinjve, ama vlerësimin për politikat dhe implementimet drejnore e morën ato tre nga një hulumtim i fundit që u bë nga një organizatë qeveritare në vendin tonë. Pse nota 3? Nota 3 nuk është nota 5 për arsye se këto qendra rinore të cilët i kemi 3 si asnjë qytet tjetër. Po. Përveç Gostivarit asnjë komunë tjetër nuk e ka. Po fillon kështu, tani analiza e tyre fillon kështu. Gostivari nuk ka strategji rinore lokale. Ka. Kjo komun ka këshill rinor lokal si dhe zyra rinore dhe në punës rinor. Në Gostivar funksionojnë 3 qendra rinore, por asnjëra prej tyre nuk është themeluar ashtu siç e kërkon ligji për pjesëmarrje në politika rinore. Autoritetet komunale aktualisht janë në procedurë, thotë, të regjistrimit të njerëz prej tyre ashtu siç e kërkon ligji. Në komunën e Gostivarit nuk ndahet buxhet vjetor për të rinjtë ashtu siç e kërkon ligji dhe megjithatë ka të destinuar mjete buxhetore për të rinjtë në fusha të ndryshme. Domethënë nuk e di analiza kur është bë, unë çdo herë i vlerësoj gjitha anketat e gjitha analizat, i vlerësoj se me siguri mund se është bën mars ose në prill. Dje u publikua me... Po pa marë parasysh, kur do qofë që të bëhet, unë e vlerësoj. Ishte forum i përndryshim në arsim që... Vetëm se prej maj, Gostivari ka strategji rinore, e pregaditur, pa. Dhe e shpallur është edhe në web faqin e komunës, ta që të hyni mund të shifet. E vërtet është se qendrat rinore nuk janë si mbas kushteve, por ne asë njerë se kemi mendu kushte. Kemi mendu ato të funksionojnë ashtu si duhet, dhe funksionojnë. Edhe ICC-a, edhe Aikeni, edhe Co-Work, të gjitha funksionin super perfect, janë gjem tri të cilet janë entuziast, kam vizion dhe ju thejtin si duhet, për mu nuk është me relevanca dhe marim tresh, një ish, dysh apo katër, me rëndësi është si funksionin këto, edhe a frekventojnë aty tri, përsëri nota tre nuk është keq, duke marë parasysh se disa prej të dhënave të cilet Dimre kishte në notën njësh më realisht dova. Pa marrë parasysh, du të krahasohen me asnjë. Ju dhe komandova tresh dhe vetëm anastirisht e shkëllqyesh. Edhe buxheti mund tjetë edhe këshillin rinore e vërtetë. Prej 2020 nëse kemi pas, ta shetë me lënë para një muaj. Dhe besoj të funksionon ashtu si duhet se në fillim kër e themelum 2018, edhe pse ishte ekipi mirë, por nuk funksionoi realisht, shpresoj tash të funksionon ashtu si duhet. E fundit fare, zoti Taravari, shef i policisë në Gostivar do të jetë nga radhët e Aleancës për Shqiptarët dhe kur më ndodh kjo mbas të asaj që ca media flitësh të që do ndodh? Besoj se duhet të emërohet, ka një marrëveshje e tillë, duhet të emërohet para 2-3 muajsh, ende nuk është i emëruar, kur nuk e them me siguri se e shohim, besoj se shumë shpejt.
Mirë, unë falenderoj shumë për kohën që ndatë dhe për gjithë të periudhë kohore që kaluam bashkë minuta për dhënë një pasqyrim edhe me ato çfarë punohet në komunën e Gustivarit, po pse edhe çfarë punon Alianca për shqiptarët në qeveri. Sinqerisht falenderoj shumë për kohën. Edhe juve faleminderit për mundësinë e urime suksese në këtë sezon të emisionit politik. Faleminderit shumë edhe një. Mirë, zonja dhe zotëri, unë ju falenderoj dhe juve që ndatë kohë që ishit bashkë me ne, kaq për këtë javë në politikën, ne do takojmë sërish të premte në javës arshme dhe fillim në orën 20. Deri atëherë, mirëmëngjes.